Gati. Gati. Fillojmë. Përshëndetje të gjithëve. Faleminderit për praninë. Në kuadër të punës hetimore për zbardhjen e gjarjeve të vjetra kriminale të ndodhura më parë, si rezultat i një pune policore dhe procedurale të prandëprerë disa javore, në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë dhe Kurbin, duke përdorur metoda speciale të hetimit nga strukturat e krimeve të rënda në drejtorinë vendore të policisë Tiranë, strukturat forcës posaçme operacionale në bashkëpunim me komisariatin e policisë Kurbin, drejtorinë vendore të policisë Lezhë, mbështetur nga forcat operacionale të FNSH-s dhe RNEA, është finalizuar me sukses operacioni policor i koduar Storm. Si rezultat i këtij operacioni, për llogaritë procedimit penal numër 610, viti 2022 i prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, procedimit penal numër 289, viti 2021, prokurorisë së rrethit gjyqësor Kurbin, për vepra penale, vrasje me dashje mbetur në tentativë, e kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, vjedhje, është bërë i mundur kapja vendalimi i shtetasve. Ibrahim Difaj, 31 vjeç, banues në Kurbin. Damian Leshaj, alias Besmir Prela, 34 vjeç, banues në Mamuras, Kurbin, i dënuar më parë për vepra penale të vjedhjes. Robert Laçi, 52 vjeç, banues në Fushkruj. Ilirian Peçi, 47 vjeç, banues në Durrës, i dënuar më parë në shtetin italian për grabitje të bankave të trafik lëndë narkotike. Është arrestuar në flagrancë shtetasi. Erion Mulaj, 30 vjeç, banues në Durrës. Jan proceduar në gjendje të lirë shtetasit MM, 67 vjeç, banues në Durrës, EV, 30 vjeç, banues në Kurbin. Gjithashtu shpallur në kërkim shtetasi Shpëtim Kraja, 35 vjeç, banues në Shkodër, për veprën penale vrasje me tentativë, armbajtje pa leje, vjedhje, i cili ka qenë i shpallur në kërkim nga prokuroria e rrethit gjyqësor Shkodër më parë për veprën penale të vjedhjes. Nga puna e bërë deri tani rezulton se këta shtetas në bashkëpunim me njëri tjetrin, në kohë dhe vende të ndryshme, janë autor dyshuar të ngjarjeve si mposht. Vrasje mbetur në tentative punojësve të policisë e kryer në bashkëpunim, armbajtje pa leje, mosbindje urdhrit punojësve të policisë, ngjarja ndodhi në datë 14/2022 në qytetin Fushkruj, autor dyshuar të cilës janë shtetasit Irfan Difaj, Shpëtim Kraja dhe shtetësja EV. Më datë 14/2022 në qafë Kashar, shërbimet e policisë i kanë përfshirë ndalimin Timjeti, i cili nuk ka ndaluar dhe është larguar në drejtimin e Fushkrujës. Në tentativë për të larguar mjeti është përplasur dhe personat që ndodheshin në mjet, kanë dalë duke qelluar me armë drejtimin e punojësve të policisë dhe duke përfituar nga terreni dhe errësira, nuk është bërë mundur të kapen.